Shits është filmi që ka rëmbyer zemrat e publikut këtë fundjavë në Festivalin e Filmit në Trieste të Italisë. Produksioni që mban emrin e regjisores Evi Gjoni me skenar nga Gens Përmeti dhe Sven Dragones ja ka dalë të rëmbej një përmendje speciale dhe çmimin e publikut. Në një fshat një familje jeton e izoluar për shkak të një fatkeqësie që ka ndërprer rrjedhën normale të jetës. Si rezultati kësaj pakete ligjore, të drejtën ekskluzive me zhveshin nga titulli qytetarit, nuk e ka... Njësia kundër terrorizmit ka marrë kontrollin. Kushdo që nuk u bindet rregullave të tyre drastike, përballet me pasoja të rënda. Kushdo që ndihmon refugjatët ose të huajt, bëhet pjesë e një grupi terrorist. Strajton historinë e një familjeje gjatë një sistemi totalitar distopik. E mbetur në dilemën e të raportuarit apo jo tek autoritetet të një tjetër familje e emigrantësh, digniteti njerëzor përballë instiktit për të mbijetuar. Jo, mam, jo. Ky film bën bashk aktorë si Armela Demaj, Hana Dehiri dhe Agron Bimi. Është një produksion i skandal me mbështetjen e qendrës kombëtare të kinematografisë.